me ke qardhje, shikoj që nuk ka asnjë përpjekje serioze nga askush, as individ, as institucion që mundet të kenë mundësinë ligjore për të bënë lëvizje dhe për të bërë një vlerësim ligjor real të dekretit. Gjithsesi jemi në këto situata dhe i thash këto fjalë për të thëmë që unë personalisht, pikërisht në parim, pikërisht për këto arsye, jam kundër vendimareve në parim. Nuk kam asgjë me brendim, po në parim. Ndërkohë që do të qetoj nga ky qëndrim vetëm për vëzhguesit. Vëzhgues ndërkombëtar apo vëzhgues vendas. Me gjithë respektin, janë monitoruesit e vërtet të gjithçka e që ndodh. Janë ata që bëjnë një vlerësim korrekt, të paanshëm, profesional dhe të përgjegjshëm të vendimarrjeve, cilat janë në tejkalim të kërkesave të ligjit. I thash këto fjalë vetëm për arsyen e thjeshtë për të konfirmuar që në vendimarrjet që do të vinë, duke përjashtuar vëzhguesit, unë jam kundër në parim.